Și cum sunt rău, mă sări și să bași cum mă simene gimani, se sfaire, ca nivel ian, idem nivel ian, bădu, o congrete și simene, mă simene pes, dita ime, me temene kater të ti, mua, më pëlqen të dëgjoj muzik. Atëherë pa umbur kohë fillimisht ju përshëndesim, mirë se vini sërish në serin tuaj të re, Willkommen zurück zur Ihren neuen Serie. Dhe më pas, vjojmë njëherë tek ky mësim. Kryerada e këtij mësimi është pikërisht fjalia Nasrin hört gern Musik. Kemi thënë pra që shumë fjalë të cilat janë të përbashkëta për gjermanishtën dhe gjuhën shqipe ruajnë le të themi të njëjtën trajt të lexuari apo të shprehur, sikur se fjala muzik, muzik. Në fakt fjala muzik është ka një veçori në gjuhën shqipe sepse ne e lexojmë në shqip me z. Dhe realisht ky përbën edhe leximin e s-s gjermanishtes si z kur ndiqet nga një zanore. Për më tepër, fjala muzik ruan edhe gjinin gramatikore në të dy gjuhët, edhe në gjuhën shqipe edhe në gjuhën gjermane, pra është e gjinis femrore gramatikore. Këtu kemi një fjali të thjesht, së pari kryefjala Nasrin, pra Nasrin është zi, pra pronumi vetor i vetës së tretë, numri një është gjinia femrore, zi, dhe pasaj kemi foljen hërën që përbën një folje të regull, dhe e zgjeduar në këtë rast, pra me këtë zgjedhim të regull, për vetën e tretë numri një i skoha tashme, pra tema e saj, hërë, ka marë në baresën standartet e kësaj vetë. E më pas kemi në dhe forjen në mënyrës gjerën, pra hërët gjerën, dhe gjonë në me kënaj si, dhe pasaj kemi edhe kundrinorin, pra muzikë. Ajo që nga kërkohet në këtë ushtrim të parë, është pikërisht se çfarë përshtatet nga figurat në vijim, dhe pasi të zgjedhin ashensorin e, le themi, e ardhur për ne, do të shikojmë pas figurës më konkretisht, do të thonë se cili është versioni i saktë. Atëherë figura e parë, Gjemal, Shpilt, Gjen, dhe na është treguar që ai ka një tokë futbolli dhe këtu kemi në ashensor mundësi të zgjedhim mes këtyre dhe të themi alternativave. Alternativa e parë, Shpilt, Gjen, Fusbal, Basketbal, Am, Computer. Dhe ne shikojmë pra që në figurë është një tokë futbolli dhe automatikisht do tjetë edhe kjo zgjedhja jonë, Fusbal. Dhe e kthejmë figurën pas dhe realisht është servirur këtu në pjesën e pasme të figurës, pikërisht të përgjigje sakt që ne tani më kemi zgjedhur, Fusbal. Pas jemi me Rafaelin dhe thot Rafael macht gern, dhe nga ka dhënë disa alternativa, pizza, macht gern pizza, sport, apo muzik. Nësa shikojmë në figurë, pra duke që ai po ushtrohet në gjimnastik, pra do të themi macht gern sport. Pra Rafaeli bën me kënaqësi sport. Kurse figura e parë, Gjamal spielt gern Fußball, pra Gjamali los ose luan me kënaqësi futboll. Kalojmë tek figura tjetër, kemi Simonin, Simon spielt gern, dhe pasaj kemi alternativat gitarë, am computer, apo Fußball. Shikojmë që ai gjendet para një kompjuteri dhe automatikisht kuptojmë që bëhet fjalë për am computer. Shikojmë pra këtu një diçka interesante që kur duam që të themi luan në kompjuter, nuk themi im computer, pasi nuk bëhet fjalë për brendin e kompjuterit, po bëhet fjalë për le të themi sipërfaqen e kompjuterit. Dhe në këtë rast vlen pikërisht para fjala an. Dhe është bërë an sepse në këtë rast kemi an plus dem, pra njën e shquar të emrit kompjuter që është në rasën dhanor. Pra, Simon, spielt gern am computer. E shikojmë përgjigjen, është pikërisht kjo përgjigje që edhe ne tani më kemi zgjedhur. Kalojmë tek figura radhës Nasrin. Nasrin, na janë dhënë këto alternativa macht, pra në këtë rast kemi alternativat e foljes, veprimi që bën Nasrin, macht, sieht, ose hört. Pra, do të themi Nasrin macht gern Musik, ose muzik, në fakt muzik, sikur se në gjuhën shqipe muzik.
Nasrin sieht gern Musik, aber Nasrin hört gern Musik. Nur kommentiert, Nasrin macht gern Musik, selbst wenn Nasrin nur bei Bön Musik macht, dort hat Bön. Nur kommentiert, Nasrin sieht gern Musik, selbst wenn Nasrin nur bei Schikon Musik, selbst wenn sie dort hat Schikon. Oder die Jasch Nasrin hört gern Musik. Nasrin, de John, ne kann ich sie. Musik. Mund jetë një përkëtim tjetër, pra Nasrini përqenë të dëgjoj muzik. Por përkëtim besnik është kry, pra, që të asjelim, le themi këtë fjallit të gjemanishtes me ekvivalentet e saj në gjuhë shqipe, konkretisht kryfjallën, kalzuesin, në fakt ndaj foljen edhe kondrinore. Pra Nasrin dëgjon me kënaqësi muzik. Dhe kemi edhe figurën e radhës, Magdalena, shpilt, gjen, dhe pasaj kemi këto mundësi, gitarë, am computer, edhe fusbal, dhe automatikisht nga figura do të zgjedhim pra pikërisht shpilt, gjen, gitarë. E kthejmë pas figurën dhe do të shikojmë që realisht është po kjo përgjedhje që ne kemi bërë edhe përgjedhje e saktë. Kalojmë tek figura e radhës, Arjan, dhe kemi disa veprime që bën Arjani në këtë figurë. Arjan shpilt gjen, putzt gjen, apo kocht gjen. Dhe duket këtu Arjani i cili ka në dorë një, të themi, sfingjer dhe po pastron me sa duket lavamani, pra atëherë putzt gjen. Pra pastron me kënaqësi. Dhe figura e fundit, Mina. Dhe pastaj kemi veprimin, folin që bën Mina, shpilt, putzt apo tanzt. Spielt do thot Mina los apo duan me kënaqësi, putzt pastron me kënaqësi dhe tanzt do thot valzon me kënaqësi. Dhe realisht është kjo alternativë, pra Mina tanzt gern, pra Mina valzon me kënaqësi ose kërcen me kënaqësi ose i pëlqen të kërcej. To janë zgjedhjet që ne bëm dhe realisht nëse të shohim në pjesën e pasme të figurës është po kjo alternativa jo që na shërbet si alternativa e sakt për këtë rast. Atëherë shikojmë tek Ergebnis rezultatet dhe rezultatet janë që ne kemi zgjedhur sakt këtë ushtrim të parë. Kalojmë tek ushtrimi dytë, vajtë, tutje. Dhe kryerada e këtij ushtrimi është pikërisht fjalia Magda macht gern yoga. Pra Magda emër njeriu, më konkretisht emër i gjinisë femërore, si duket shkurtimi i emrit Magdalena. Macht gern bën me kënaqësi yoga dhe yoga është një emër internacional pra i sportit apo le të themi i ushtrimit të ushtruarit të yogës. Dhe kërkohet për ne se çfarë është sakt, dëgjojmë dhe të bëjmë zgjidhjen tonë. Pra në këtë rast do të jemi me ushtrimin e tipit hërën. Do na jepet një material audio dhe varësisht këtij materiali audio duhet të përgjigjemi kërkesave që na bëhen në lidhje me të. Dhe kemi thënë që këtu sipas këshillës kompetentëve është shumë mirë që parapakisht para se të dëgjojmë audion, të japim një shikim të shpejtë pyetjeve që do të na bëhen në lidhje me këtë audio. Pyetja e parë, was macht Magdalena gern? Çfarë bën Magdalena me kënaqësi, me qejf pra? Yoga machen, pra të bërit e yogas, putzen, pastron, për të pastruar pra, ose pastron, volejbal, shpilen, luan volejbol, apo gitarë, shpilen, luan gitarë. Pastaj kemi edhe figurën e radhës, nicht gern, pra nuk e bën me qejf, nuk e bën me kënaqësi. Was macht Magdalena nicht gern? Shikojmë pra trajta, se si vjen mohimi, karakteristikë në gjuhën gjermane, fjalia mohuese, ku mohohet një veprim i caktuar, nicht shkon në fundin e fjalisë, por në rastin kur kemi një ndajfolje, mënyrës në rastin konkret, atëherë nicht do qëndrojë para ndajfoljes, do të vijë edhe ndajfolje dhe pasaj vjen pikë çuditja. Pra, konkretisht, was macht Magdalena nicht gern. Çfarë nuk bën Magdalena me qejf apo me kënaqësi. Dhe pastaj tregon se cilët janë veprimet kohën, pra gatuan,
noch seine Tänze gratuai, einkaufen, të bëj pazarin, putzen, të pastroj. Dhe do të gjim materialin, materialin audio, dhe ndërkohë do t'i përgjigjim një saj qëfar të gjohë, e të gjohë. Was mache ich gern? Also, ich mache gern Yoga. Pra, ka përmëndur, ich mache gern Yoga. Pra, automatikisht Yoga, mache, është përgjigje e sakë, alternative sakë. Ich spiele gern mit Kaya Volleyball. Sërisht, volleyball spiele, pra Magdalena, ka qef, luam me qef, bashkë me vajzën saj Kaya, volleyball, edhe gjën. Im park. Und ich spiele gern Gitarre. Dhe po kështu, në ka thënë që ajo pëlqen që të luaj dhe kitarë. Koche ich gern? Më pas vjen në alternativa për pjesën e dytë, nësa duket, pra. Ndërko, e dëgjojmë audio dhe përgjigjemi. Ja, doch. Ich koche gern. Also, meistens. Ich koche gern polnische Gerichte. Und was machen Sie nicht gern? Was mache ich nicht gern? Ich putze nicht gern. Das ist so langweilig. Pra, me sa duket, ajo nuk pëlqen të bëj pazar, por as të pastroj. Gjithsesi, do t'a dëgjojmë edhe njëherë audion dhe t'japim le të themi atë dorën e fundit këtyre përgjigjeve. E dëgjojmë. Was mache ich gern? Also, ich mache gern Yoga. Ich spiele gern mit Kaya Volleyball im Park. Und ich spiele gern Gitarre. Koche ich gern? Ja, doch. Ich koche gern. Also meistens. Ich koche gern polnische Gerichte. Und was machen Sie nicht gern? Was mache ich nicht gern? Ich putze nicht gern. Und ich kaufe nicht gern ein. Immer wieder einkaufen. Das ist so langweilig. Kjo pra është realisht edhe ajo që ne kemi përzgjedhur, le ta shikojmë tek ergebnis, po e kemi zgjedhur sakt, atëherë do të kalojmë pa humbur kohë tek ushtrimi i radhës. Kry radha është fjalia ich tanze gern. Pra, kry fjala ich për emri i vetor, vetë së parë numër njëjës, më pas kallëzuesi tanze, që është konkretisht zgjedhimi i rregullt i foljes tanze, për këtë vetë, për vetën e parë të numrit njëjës kohë e tashme, dhe më pas vjen ndaj folja e mënyrës gern, ich tanze gern, pra është një fjali e plot, shumë e thjesht, por e plot, unë kërcej apo vazoj me kënaqësi. Dhe ajo që kërkohet në fakt për nesh është që të rendisim në dhe themi qëfar vion. Po konkretisht kemi etiketet e palëvizshme dhe për bëri tyre duhet të sillim etiketat e lëvizshme për kace. E para, was machen Sie gern? Pra kemi një pyetje, W-Frage, një fjali W-Frage, pra është bërë një pyetje për mes për emrit pyetës bas qfar, pra. Dhe kemi këto alternativa, nein, absolut nicht, nuk mund të jetë kjo alternativa, sepse kemi thënë me nein, ose ja përgjigjemi për ja, nein, frage, për pyetjet të cilat janë të dhe të një tipit ja, nein, frage, të cilat, si që dim, pra, fillojnë me kallëzuesin dhe jo me paremin apo ndryfordin pyetëse. Pra, kjo nuk është alternativa sakt. Së dyti, ich tanze gern, po, kjo është kandidate për qenë alternativa sakt, gjithsesi, ne mund shikojmë të kë alternativa fundit, morgen abend, edhe kjo është, dhe më thënë, një përgjigje për diçka që është pyetur, por nuk është, ka të bëjë me pyetjen në fjalë, pra was machen Sie gern, çfarë bëni ju me kënaqësi, nuk mund të jetë morgen abend, nesër mbrëma, nuk mund të jetë, pra kurse si përgjigja, por përgjigja sakt, pra është si thamë, përgjigja etiketa e dytë, të anë kemi vendosur për bri, vendit për katës së saj, pra was machen Sie gern, çfarë bëni ju me kënaqësi ose me qejf, dhe përgjigja është ich tanze gern,
Und was soll ich aber kurz sagen, kann ich sie? Tanzt du nicht gern? Hat er du ersten Moment, pra për të përgjigjur me ja, nein. Dhe sigurisht e shikojmë ato tre alternativat e para tani më konsumua dhe ngjitet vetëm alternativa nein ose morgen abend. Dhe automatikisht e sakta është nein, sepse kemi thënë që fjalit ja, nein, frage, të cilat fillojnë me kallëzuesin foljen, të cilat këmben vendin me kryefjallën, do të marrin përgjigje duke filluar fjalin e përgjigjes me po ose me jo. Dhe kjo është qështja këtu, pra është përgjigjur nein, absolut nicht. Tanzt du nicht gern, këcen ti pak në si, pa qef, dhe thot nein, jo, thot absolut nicht. Këtësisht pa qef, do më thëmë, ose këtësisht absolut jo. Me kuptimin, ndoshta këtu mund ta marrim, do më thëmë tanzt du nicht gern, nein. Këtu mund ta marrim, do më thëmë, përgjigje, si që dim, përgjigje e mahores është me mahore, është pohore, pra, si të thua është po, unë nuk kërcej me kënaqësi, pra, as fare nuk kam qejf që të kërcej. Dhe pasaj fundit, fjalia e fundit, wann geht ihr tanzen? Kemi këtu ndaj foljen pyetëse kur, dhe realisht ndaj foljes pyetëse kur, i shkojnë për shtatë, pra, që të marrë përgjigje me një, sërish një, ndaj folje kohë, si që është ndaj folja morgen, abën, nesër, mbrëmë. Dhe kjo është edhe rasti, kjo është edhe përgjigja që kam betur realisht po konsumuar, por që edhe i përket kësaj pyetje. Wann geht ihr tanzen? Wann, pra, thamë, dhe folja pyetëse kur, geht është folja gehen, në cila është regull për këtë dhe temi zgjedhin të saj në vetën e dytë numri shumës kohet tashme, pastaj ihr, për emri ju, pra vetë e dytë numri shumës, dhe tanzen, është paskajorja e gehen, ge, tanzen. Në këtë rast, pra, është realisht një folje e përbërë nga dy folje, dhe konkretisht, si që dim, foljet e përbëra, kanë një strukturë të tillë në fjali kur zgjedhohen në kohën e tashme, që fillimisht vjen në tema e foljes së përbërë, që në këtë rast është gehe, dhe në fund të fjalisë shkon automatikisht në mënyrë statike, pra të pa ndryshueshme, pjesa e parë e kësaj folje, në dashtuaj parashtesa e kësaj folje. Pra automatikisht kuptojmë që këtu kemi të bëjmë me foljen, tamë, pjesa fundore është gehen, pjesa e përparme tanzen, pra kemi të bëjmë me foljen tanzen gehen, që do të thotë shkoj për të kërcyje, shkoj për të vazhduar, nuk kupton pra që mund shkoj në një kurs të mësimit të letemi vazhdimit apo diçka të ngjashme. Atëherë kjo është zgjidhja që ne kemi dhënë, shikojmë tek Ergebnis, e kemi zgjidhur saktë, kalojmë tek ushtrimi para fundit, dhe këtu fjali qendrore, apo në krye radhë kemi, wer macht was gern. Tu wer macht was, mund të përkthejmë në Shqip, wer macht kush bën, dhe was macht, dhe qfar bën, me kënaqësi. Dhe kërkohet për nesh kemi të rendisim pjesët e fjalisë, pra kemi disa pjesë të çrregullta të një fjalie dhe ne duhet të zbresim në boshllikun e ardhur poshtyre në një mënyrë të tillë që të formohet fjalia e rregullt dhe saktë. Atëherë këtu fillimisht do të sillim për rastin e parë, pra kemi putzt, gern, kemi pikën dhe kemi argan. Atëherë së pari do të sillim kryefjalën. Ky është rregulli zakonisht në të temi fjalit tëftore, që mbarojnë me pikë pra, pastaj pozicionin e dytë në fjalit do të zërë kallëzuesi, të rast putzt, argan, putzt, dhe më pas do të vinë ndaj folja e mënyrës gern, pra argani pastron me kënaqësi dhe së fundi vjen pika. Kalojnë tek fjalia dytë, kemi pik, kaufe, ein, ich dhe gern. Dhe sërisht do të fillojmë me kryefjalën. Këtu një tjetër shërbim që na bëhet në lidhje me kryefjalën është fakti që ich ka filluar më të madhe, dhe ne e dimë që ich është një përemër vetor, dhe ai nuk shkruhet më të madhe përveç se në fillimin e fjalës, prandaj automatikisht e kuptojmë që këtu edhe nisur nga rregulli që kryefjala
dhe ndoset kryesisht dhe në përgjithësi në fillimin e fjalisë, por edhe nga ky fakt që ish ka filluar me shkrimin të madhe, e kuptojmë që është pikërisht ish fjala filluese e kësaj fjalie. Dhe më pas vjen radha e kallëzuesit, foljes, dhe konkretisht këtu kemi të bëjmë me foljen Einkaufen, e cila ka ardhur domethënë ndarë në dy pjesë, siç është edhe rregulli i zgjedhimit të foljeve me parashtesë të ndashme, që fillimisht do të vijë tema kësaj folje me parashtesë të ndashme, pastaj do të vijë pjesa tjetër e gjymbyrës së fjalës në këtë rast ndaj folja e mënyrës, dhe në fund fare do të vijë parashtesa e ndashme e pa ndryshueshme, dhe sigurisht duke qenë se kjo është një fjalë dëftore do të vendosim në fund pikë. Pra kemi përfituar fjalin Ich kaufe gern ein. Pra e para, Arian post gern, Arian i pastron me kënaqësi. Dhe e dyta, Ich kaufe gern ein, un bëj pazar me kënaqësi. Kalojm tek fjalia e radhës, kemi një pikë pyetje, kemi kaufen, kemi gern, sie ein. Me çfarë do ta fillojmë? A do ta fillojmë me sie, sepse sie këtu realisht është përemri i mirësjelljes sie. Ku e kuptojmë këtë? E kuptojmë nga zgjedhimi i foljes kaufen. Është domethënë në trajtës të tillë që është përmend zgjedhimin e vetes së tretë numri shumës kohëtashme, por një tjetër fakt që e kuptojmë që zi këtu domethënë nuk duhet vendosur në fillim është fakti se kemi një fjali pyetëse. Dhe kemi një fjali pyetëse në fakt të trajtës ja, nein, fragen. Pra nuk kemi këtu ndonjë ndajfolje pyetëse ose përemër pyetës. Prandaj, ne e dim që kur formohen të tila fjali, fillimisht vendoset kallëzuesi, pastaj vendoset me njerë pas kallëzuesit krye fjala, dhe më pas ndajfolja, dhe më pas pjesa e parashtesës së ndashme të kallëzuesit, dhe në fund pik pyetja, pra kemi përfituar pikërisht këtë fjali kaufen, sie, gern, ein, blini ju, apo bëni ju pazar me kënaqësi. Dhe jemi me fjalinë e fundit, e cila përbohet nga këto pjesë. Pjesa e parë është fjala gern, pjesa e dytë pjesë zamore, nicht, pastaj auf, që me sa duket, pra si që shikojmë edhe pjesën tjetër të kësaj folje, përbohen edhe parashtesë ndashme të foljes aufräumen, pastaj kemi mina dhe kemi räumt. Dhe kemi pikën. Atëherë çfarë do të bëjmë? Me siguri, duke qenë se kemi të bëjmë një fjalë dëftore dhe realisht do të thonë nuk kemi asnjë fjalë tjetër më të madhe përmes fjalës mina, do të fillojmë me kryefjalën siç është edhe rregulli. Më pas do të vi kallëzuesi, më konkretisht do të vi tema e kësaj folje me parashtesë së ndashme e zgjedhur. Më pas do të vi pjesë zamore, sepse kemi thënë kur kemi për të sjellë në fjalin tonë në rënditje në gjymtyrve pjesë zëmore, nisht dhe ndajfoljen e mënyrës, do të vi nisht para ndajfoljes e mënyrës. Pastaj pra do të vi ndajfolja e mënyrës, dhe së fundi do të vi parashtesa ndashme e pandryshueshme statike në fundin e fjalis, dhe fjalia do të mbyllet me pik, wieder räumt nicht gern auf. Kjo është zgjidhja që ne kemi dhënë për këto, le të themi, fjali dhe raditjet përkatëse të gjymtyrëve të saj. Atëherë do të shikojmë tek Gemnis. E kemi zgjedhur sakt dhe jemi më konkretisht me edhe ushtrimin e fundit të kësaj teme që po trajtojmë dhe konkretisht ky ushtrim i fundit ka këtë fjali qendrore. Fjali qendrore është was machen Sie gerne. Kemi thënë gerne nuk përbën asë një lojë problemi nëse vjen në e ose pa e, është e njëjta sa kemi lexuar për literaturat e gramatikës gjermane. Kjo ndaj folje, si të qoftë vjen në e apo pa e në fund, nuk përbën gabim. Por ne do të ruajmë strukturën, pra të cilën e hasim është më mirë, të ruajmë atë dhe të foljurin tonë, pra kur e hasim, si kurse në rastin e kësaj, që atje pyetëse që vjen në fund kjo ndajfolje mënyre vjen me e, farë mirë, mund të ruajmë të strukturë, por edhe nëse nuk e themi me e, pra nëse do të themi was machen Sie gern, do të jetë shumë në rregull. Atëherë, kërkohet për nesh sërish që të bëjmë një rënditje thuajse një lloj, sikurse ushtrimi para rendës,
Pra kemi një pyetje dhe kësaj pyetje duhet i përgjigjemi. Realisht i kemi gjymtyrët e fjalisë të gatshme, por i kemi të shrekulta dhe ne duhet i sillim ato në trajtën e rregullt të tyre. Pyetja e parë është was machen Sie gern? Çfarë bëni ju me kënaqësi ose me qejf? Dhe siç e dim fillimisht do të zër pozicionin e parë në fjali, kryfjala ich. Më pas do të vi tema e foljes me parashtesën dashme, pra e cila zgjedhohet, që është rrojmë. Më pas do të vi ndaj folja, në këtë rast ndaj folja mënyrët gjenë, dhe në fund do të vi edhe parashtesën dashme e saj folje me parashtesën dashme dhe do të mbyllet fjalia me pikë. Kjo është, do më thëmë, raditja e saktë e gjymtyrëve të fjalisë në fjalë. Kalojmë tek fjalia e dytë, apo pyetja e dytë. Was machen Sie nicht gern? Shikojmë qysh tek kjo fjali, kur pyetet e trajta pyetëse, pra që nicht do të zërë vend para ndaj foljes së mënyrës. Dhe duhet bëjmë kujdes sepse kjo është një, le të themi, një trajt standarde se si vjen pjesës a nicht në rastet kur, në më thëmë, kemi në fjali gjithashtu edhe ndaj folje e mënyrës, do të shikojmë që në fakt bëhet fjalë edhe për rastet e tjera ndaj foljesh që duhet realisht të vinë pas pjesës mohore, nisht, të do të shohim ndoshta në dhe themi shqyrtimet në vijim. Pra, shumë kujdes duhet bëjmë me këtë fakt, nuk lejohet dhe nuk është e rregullt të themi was machen Sie gerne nicht, kjo është gabim. Duhet pa tjetër që nisht të vijë për parë ndaj foljes së mënyrës këtë rast ndaj foljes gerne me knesi. Pra, was machen Sie nicht gerne, çfarë, po ta përkëtim fjallë për fjallë, në qëndrojmë besnik tekstit do tjetë, çfarë bëni ju nuk me kënaqësi. Kurse ne në Shqip do ta përkthejmë pra çfarë nuk bëni ju me kënaqësi. Dhe sërish fjalia që përbën përgjigjen e kësaj pyetje do të fillojë me pikërisht paremrin vetor ich. Më pas do të vi folja, pra kallëzuesi. Më pas do të vi pjesa e mohore si shtam pra në rastin kur do të marrë fjalia jonë ndaj folje mënyre, do të vi pjesë zamore, pra fjalia jonë mohore, në rastet kur merë ndaj folje mënyre, do të vi pjesë zamore para kësaj ndaj folje, pra do të jetë pikërisht kjo raditja, ich spiele nicht gerne. Jo është ajo që mendojmë se është raditja sakt, që kom të Ergebnis, dhe realisht kjo ka qenë edhe përgjigje sakt. Kemi mbritur kështu shikuesi ndërruar në fundin e kësaj trajtese, shpresojmë që të ketë qenë dobishme, dhe në fund si gjithmonë ju përshëndesim, miru ta kofshim herën tjetër, bis zum nächsten Mal.